O Fatma, o Aulona, po ku jeni mi gra? Po pse mi duhet ndihmë mua fjala kështu me si telefoni prishur që duhet të jem prezant në Silikon. Bën njëri një telefon, punë madhe, mund të jem në Kin për shembull, s'ka problem. Larg shakas, tani ju përshëndes të dyja dhe shumë fort dhe falenderoj për vëmendjen që keni pasur ndaj këngës në Eurosong. Përshëndes gjithë dëgjuesit e emisionit tuaj Silikon. Edhe juve në veçanti, përshëndes edhe dhuratën. Mirëgjeshëm.